just checking effects. Spektatorët dhe regjia që po na Nuk e dim në cilin kënd jemi. Okej, çen kemi në këtë kamerë. Mirë se vini në studion e emisionit Pastel me këtë bukur të rrallë. Ja që tani po të them Flora. Duke shumë bukur. Dhe më herët më the komplimente. Po, faleminderit shumë. Për gjithë publikun që nuk e ka parë komplimentin në pjesë parë dhe komplimentoj përsëri në fund sepse pastaj kemi ankesa nga Flora. Duket se është deri te ngjyrat. Është ngjyra se kështu është vesh palidhje, po ngjyrat e bën të bukur. Po çaka. Ne sigurisht ju urojmë mirëseardhje gjithë shikuesve të cilët janë para ekraneve televizive dhe po ndjekin frekuencat e televizionit numër 1 në vendin tonë, televizionit 21 dhe tani vendin tonë dhe më gjerë. Dhe më gjerë, pse jo? Beyond any borders, ne themi. Beyond any borders. Sepse edhe tema e kisës së parë është e ngjashme me moton e televizionit tonë. Absolutisht është shumë e ngjashme sepse edhe kjo kalon kufi dhe thyen tabu realisht sidomos në vendin tonë në Maqedoninë e Veriut ku realisht janë tema të paprekura dhe shumë të ndjeshme për tu trajtuar si tema. Mirë po, edhe në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë kemi tema të rëndësishme, në pjesën e dytë kemi një sukses shumë të madh që vjen në Maqedoni, kthehet nga Maqedonija. Ai i cili realisht ka shkruar historinë për suksesin e Maqedonisë deri këtu ku ka arritur për artet marciale që janë judo. Ashtu, ndërkësh në pjesën e parë kemi një temë siç e përmendi dhe Valoni, një temë e rëndësishme, një temë që vazhdon të mbetet tabu në vendin tonë. Mirë po ne duam të flasim, duam që të hapin horizontin e shikuesve të cilët na ndjekin dhe të mendojnë pak më ndryshe. Beyond Borders është një seri dokumentarësh ku përfshihet edhe Maqedonia, sepse pikërisht një nga nismëtarët e këtyre dokumentarëve, sepse është një seri dokumentarësh, është nga Maqedonia. Bëhet fjalë për Elita Osmanin, fotografe me profesion, videomakers, gjithashtu punon edhe dokumentarë të tjerë. Vjen e shoqëruar edhe nga mikesha e saj që është Hinde Djatit, është belge. Ato të dyja kanë nisur këtë seri dokumentarësh me vizitën e tyre që ka qenë fiks para një viti, ashtu siç na treguan ato, ka nisur me Hungarinë. Dhe tani kanë vendosur që të arrijnë destinacioni i radhës është Maqedonia, po vijojnë duke realizuar xhirimet e tyre për të përgatitur këtë dokumentar. Se për çfarë dokumentari bëhet fjalë më saktësisht, ne ftojmë vetë në studio që të flasin mbi këtë dokumentar autorët e këtij dokumentari që po përgatitet. Ftojmë në studio atër Elita Osmanin dhe shoqëruesën e saj Hindje. Mund vini në studio. Mirë se vini, kënaqësi t'ju kemi. Përshëndetje Elita. Welcome Hind, nice to have you today in our TV show. It's a big pleasure to have you today. Mund të akomodoheni. Patjetër, është kënaqësi që ju kemi sot në studio. It's really big pleasure to have you today and also to talk about such important topic about those documentaries. Atë tema për të cilën ne do të flasim bëhet fjalë për një komunitet të gjerë që është një komunitet i cili ndahet në gjithë botën. Ndodhet edhe në Maqedoninë e Veriut. Po flasim për LGBT, do na sqaroni më saktësisht sepse vjen edhe një shtesë tjetër për gjithë ata të cilët nuk e kuptojnë më saktësisht. Si nisi gjithçka, Elita? How did everything started, Hind? You can tell us shortly maybe how did everything started about those documentaries? Well, actually it started with the book that I had written in 2021 with my sister. And it was full Corona time, so we didn't have any opportunity to do live book presentations. So we started bringing books around to people. Okay. And then we got an order from a Belgian reader in Budapest, who lives in Budapest in Hungary. But at the same time, there were a lot of difficulties for LGBTQ community in Hungary, like the law that people of the same sex cannot adopt anymore, but also the propaganda law that you cannot come out anymore with anything that is LGBTQ related. And then as activists ourselves in Belgium, who work a lot around human rights, because let's say LGBTQ rights are human rights, we thought it's our responsibility to not only bring a book there, but like to share a story. So that's how it actually started. And then we said, we cannot leave it at one episode, we need to go around, because it's so important to document these stories that nobody is documenting at all. So that's very shortly how we are here today. Yeah. Nice, okay. Mund na bësh një për gjithë ata të cilët nuk e kuptojnë gjuhën angleze, një përmbledhje të shkurtër nga ajo që tha Hind. Domethënë Hind Elxhadit është shkrimtare, ka publikuar librin e vet vjet, domethënë kur ishte korona. Në ata që gjithçka ka nisur nga një libër apo jo? Po, nisi nga libri i saj, edhe pastaj duke shpërndar librin, erdhi një porosi prej Budapeste. Sa mos e leme sa mos e leme me kaq, let's document it. Ta dokumentoni, ta vazhdoni këtë nisë. Edhe çashtu nisi krejt trajekti, domethënë. Mund ta tregosh si versionin tënd në pak fjalë. Do të thënë nga Hindin ka lindur si ide me që se është shkrimtare dhe nga libri i saj që ka shkruar, po
Ti si u bëre pjesë e kësaj nisme, kësaj iniciative? Ishte hindja që të bëri ty ftesë, ose e dëgjove, u bashkangjite vetë, ose njiheshin që më herët bashkë edhe... Hindja ishte shoqja jem. Edhe kështu nisi, se besoj shumë në aktivizëm që apo bëna jetë unë. Do të ti ke qenë pjesë e këti rrugtimi që nga nisma e këti libri, po edhe unë, do me thonë, kam gjatë kohë që prej këtuit kam qenë open, edhe dua të ndroj mentalitetin këto, me dhe një perspektiv tjetër për jetë. Ta bëjmë një qarim shkurtër, Elita ka jetuar deri në moshën 18 vjeqe në Maqedoni dhe është larguar në Belgjikë. Këtë duam ta tregojmë. Sigurisht është mjaft e rëndësishme të kthesh pas kaq shumë vitesh dhe të bësh një dokumentar në vendin tënd, besoj që është mjaft e rëndësishme për ty. Po, gjithsesi. Sepse lidhet ngushtë edhe me jetën tënde dhe mënyrën se si ti e ke zhvilluar jetën. Po. Dhe pastaj kur e nisëm këto për shkak se unë vi prej fshatit Raven. Dhe është pak si primitiv për këto temat. Edhe këto tema në fakt vazhdojnë të jenë tabu tema edhe në qytete. Edhe në krye qytet biles vazhdojnë të jenë tabu tema. Mirë po ne si emision duam që t'i flasim, e thash dhe pak më herët, sepse duam të flasim temat të cilat janë gjërat të cilat na rrethojnë dhe janë realitet apo jo? Po. Erdhëm këtu me idenë që të ndryshojmë jetën, edhe të lehtësojmë, edhe t'ju japim voice... T'ju japim zë. Zë, po, njerëzve që të duhur, njerëzve që nuk... Edhe për që ato që kanë hup jetë during the coming out. Pa tjetër. Derisa kanë pasur të nevojshme të hapen, apo për atë çfarë ata realisht janë. Një pjesë shumë e rëndësishme në dokumentin të cilën na e keni dërguar ju në fakt, sepse kështu unë njoftuam nëpërmjet një dokumenti ku ju e keni përshkruar rrugtimin tuaj, ju keni shkruar që nëpërmjet këtyre dokumentarëve ju dëshironi që të jepni përgjigje dhe shumë prindërve, të cilët ndoshta e pyesin veten se çfarë ne kemi bërë gabim që kemi një fëmijë themi gay apo lesbike kështu me radhë. Si do ju jepni përgjigje, me pak fjalë? Si e keni menduar këtë pjesë, sepse e kam konsideruar si pjesë shumë të rëndësishme? T'ja përkthej Luciana. She asked like because I added as that I want to, that we actually want to also show to the people, to the parents, that they do not question their parenting, they haven't done anything wrong, you know, and then it's okay to... Through the documentary. I think a big part of the documentary also is to create dialogue, you know, as long as we are talking with each other, there is an opportunity to understand each other. And through understanding, we can, you know, accept and live together. I think the biggest job of the documentary is to educate people. Instead of what we are taught that is the norm and how we should live and what is given to us from childhood till we grow up, that there are other parts away from the norm. And I think education is where it starts. It starts with sharing a story, with storytelling in general. And if you can touch someone, then there is an opening for dialogue. And I think that's very important. Do të me pak fjalë gjithçka ka nisur dhe duhet të jetë një dialog, apo jo? Mënyra se si ne do ta kuptojmë njëri tjetrin dhe derisa arrim te hapja, domethënë këtu do të hapet edhe horizonti për të ngritur zërin temi të këtyre njerëzve të cilët janë pjesë e komunitetit, apo jo? Po, duhet ne jemi më shumë për aktivizimet, domethënë për workshops, për me domethënë në Hungari bëjnë live books. Do të njerëzit ose prindrit që kanë fëmijë ose diçka nga LGBT community. Ti mundesh me rent, how do you say rent? Rent të bukurash me qira. Po, me qira, edhe bisedo me to. Është një bashkëbisedim, një dialog ku shprehet edhe kështu afrohesh me njerëzit edhe shet që na jemi krejt njëjtë, veç se preferimet janë... Veç se ndajmë histori të ndryshme, domethënë gjë që ndodh me të gjithë njerëzit, definitivisht. Elita, më intereson di, pas sa vitesh kthehesh në Maqedoni, ke qenë kohë e fundit në Maqedoni? Pas 5 vite. Pas 5 vitesh. Pas ka kaluar një kohë relativisht e gjatë. E viziton Ravenin sot e kësaj dite? Po, isha. Dhe dua të di, Elita, çfarë ka ndryshuar gjatë këtyre 5 viteve të themi, qoftë edhe në temën për të cilën po flasim ne, por edhe në përgjithësi, ka ndryshuar njerëzit në Maqedoninë e Veriut? Nga ato 5 vite më parë, si ke lënë? Po, shoh. Ka ndryshim, ka progres pozitiv e shet? Ka shumë progres, ka. Okej, na gëzon këtë. Në kohën kur kam qenë unë këto,
kam organizu mbrëmje, festa, sende për me ndryshu perspektiva në këtu, po kam pas shumë do ofendime, do... Reagime negative, besoj, para gjykime të shumë ta. Po tash, sot e shoh pak si më ndryshe, për shkak se unë jam outside of the norm, edhe e shoh njerëzit japin edhe komplimente, që ma... Besoj kjo edhe jep stimulim që të punoni edhe më tepër, apo jo? Edhe të pranojnë në një farë mënyrë edhe në shoqërinë tonë. Mua më intereson të di hint, can you tell us about the documentaries? Which countries are included in those documentaries? So like you started from Hungary, now you're in Macedonia. We will do Bulgaria, for sure. We will go to Poland also. So the point of it is to get 5 episodes, actually, to make 5 stories until now, and then we will go on to something else. But that are the countries we are going to visit and are going to examine and going to see how much difference is there between activism in Belgium and activism in a place like Macedonia, where it's still very difficult to come out, you know, and still very difficult to be an activist. And how does it move then activism underground, and how can you create a community out of that, and what does it do with the mental health of youth, you know, like we talked with many people already from here, activists, artists, and they say that children are killing themselves on a daily basis because they don't have a place to go. In all of Macedonia there is 1 shelter with 5 places for LGBTQ youth. That's terrible actually, because those kids and those youth, they need a place to go to develop. So that are all things we consider, and because apart from dialogue and storytelling, it needs to have a reason to tell a story. And if you look at the community, then you see there is big help needed. Do të thënë gjithë shka ka nisur nga Hungaria, keni vizituar Bullgarin, Polonin, tani është radhës do ta vizitoni Polonin, destinacioni aktual është Maqedonia, apo jo? Do doja t'ju pyes përse Maqedonia në rast të parë, pse është vendi yt, Elita, edhe të gjitha këto vende që janë zgjedhur, Hungaria, Polonia, Bullgaria, gjitha këto, janë vende ku ka më pak hapësirë për LGBT, ose cila është arsyeja më saktë, mund të na thoni? Pse pikërisht këto vende me pak fjalë? Arsyeja se do të thonë fillim për Maqedoninë, pse Maqedonia, pastaj pjesë Why Macedonia? Why did you say në Ballkan ke përveç Maqedonisë ke Shqipërinë, ke Kosovën, ke Serbinë që pak a shumë i njëjti mentalitet na. Pse Maqedonia ka qenë arsyeja pse vjen edhe ti nga ky vend apo jo? Po unë mamin e kam serbe, papin e kam shqiptar, edhe jam lindur këtu, do të thonë këtu epicentri. Do të një kombinim Ballkanës, po. Edhe për vete se dukur të kthejmë këto, ndjehem si ndjehem sot. Kështu që që ajo shkaku pse Maqedonia, po plus edhe se nuk ka hapësirë, nuk ka exposure. Sot e kësaj dite ka njerëz që bëjnë vetvrasje, i di edhe shokët e mi edhe shoqet e mia që janë martuar me opposite sex vetëm për shkak se nuk për shkakun e familjes ose për shkakun e njerëzve pa punësia. E ndjen sikur nuk kanë guxuar të deklarohen, të janë detyruar të jenë në martesa, domethënë të sekseve të kundërta vetëm për të kënaqur familjarët, apo thjesht të mos deklarohen, sepse besoj edhe vite më parë ka qenë shumë e vështirë të deklarohesh LRM, të martohesh apo thjesht të lidhësh jetë me seksin e njëjtë, apo jo? Po, edhe kjo është arsyeja pse Maqedonia. Po dhe është edhe mirë se domethënë janë krejt nationalities afërm. Janë të gjitha nacionalitetet afër. Po, edhe këtu është, po edhe plus për art, poezi, ushqimin, për me tregu njerëzve që ne nuk jemi veç një country with a lost identity. Now I want to ask Në lidhje me Hungarinë e këto, edhe pse janë vende europiane, e kanë po të njëjtat probleme si Maqedonia? Po. Kjo është arsye pse keni zgjedhur ose? Plus sa ndodhi me Orbanin, do të thonë ka efekt edhe në Europë, për shkak se njerëzit, do të thonë këta konservativ që janë, mos tëm prapa mbetur. Po është puna që njerëz pak momentin bën a lot of effects edhe të na, do të thonë i hupim edhe na të drejtat.
çdo ditë bëhet edhe ma vështirë për na edhe në Shkaku i shoqërive të mbyllura, Evropë. domethënë qëllimi është që të hapim pak horizontin edhe tek shoqëritë të cilat janë pak më konservatore dhe më të mbyllura, apo jo, ky është qëllimi. Besoj po e kuptojnë edhe gjithë shikuesit për atë që ne po flasim dhe deri në fund do zbulojmë edhe shumë gjëra tjera. I want to ask Hind, I know this is the first time for you visiting Macedonia. Yes. I want to ask you, what did you know for Macedonia before you came here? What did you learn from Elita? And how did you find? It was exactly how she told you, or you saw maybe something else here? How did you like Macedonia? I love it. I love it. I think It was better or worse? Yes. better. That's good. But maybe I'm prejudiced because I love mountains and I love nature, and so you know when I come here I'm like, oh yeah, oh I love it. Of course. What did I see in Macedonia? You can park everywhere you want. That's not a problem. I think people are actually very free here. You know, there is still a lot of freedom to do and to move if you are inside the norm. The moment you fall out, you know, like if you have a different skin tone or if you have another sexuality, then you are way less free. But how I see the people living here, they are actually very free, and I love it. I love the feeling of freedom, and I think that's beautiful. Yeah, so I love it. I love Macedonia. I will come back. The food, don't get me started there. Don't get me started. Did you try kebaba? Did we? She tried almost everything. What did you like the most from everything you tried, from the food? The fresh burek. Yeah, because like in Belgium we have a lot, but not fresh like here. Here is really pak na bëj një përmbledhje të shkurtër nga jashtë për ta Hindi. Në gjuhën shqipe sepse na duhet të kemi patjetër që të kemi pak. Domethënë e pëlqen shumë Maqedoninë. I pëlqen se njerëzit janë shumë të free. Edhe tha që mund të parkosh kudo, e pas ka vrejtë edhe Hind këtë pjesë. Edhe, domethënë... Na që e pëlqen lirin, derisa je në suazat e normal, në momentin që je out nga ajo, domethënë duket sikur kufizohet ajo liria. Mirë po i pëlqen fryma e freedom, fryma e lirisë në Maqedoni, që e bukur kjo. Qësëm që do zgjerohet kjo fryma. Yeah, as long as you stay in the lines of the norm. Of the norm, yeah. Ajo çfarë desha ta pyes Hindin është how does Macedonia stand in relation with LGBT activism? Not so good. In your eyes. Yeah. Sorry. No problem. I'm trying also, so we're just we understand each other. I think not so well. I think the public opinion towards people of the LGBTQ community are terrible. There is a lot of insults in the streets. You know, you get called names. You can even be victim of violence and very severe violence. If you look towards the laws, there are almost no laws to protect anyone of the LGBTQ community, even like for living together, you know, because I understood that if you live together here as a man and a woman, after 3 years you have the same rights as a married couple. So you have the same benefits as a married couple. That doesn't exist for people from the same sex, like to women or to male or trans, or it doesn't matter. I think there is still a lot to work on, but politics go very slowly. So let's try to, and art can go faster, and storytelling can go faster. So let's try to educate people through storytelling this way, and then maybe it can affect the politics immediately, because it goes slowly. In Belgium, it goes so slow. We are famous for not having a government at all, you know. So it goes very, very slow. But let's try with dialogue and communication, and let's see how it goes from there. How more people see it, and how more you get to it, how more normal it becomes. Yeah. So it's very important for people to speak up, to come out, and to Okay, nëse mund një përmbledhje të shkurtër për publikun. E nisi nga ajo që e tha se nuk është nga ajo çfarë ka parë Hind, domethënë nuk është e lehtë të jesh një aktivist i LGBT në Maqedoni, domethënë sepse të vënë nofka të ndryshme, ofendohesh, nënçmohesh, mund të jesh pjesë edhe viktimë e dhunës e kështu me radhë, apo jo? Nga këtu e nisi që ta jap një. Po, edhe thotë se duhet
me pru normën, me normalizu, nëse e shes sa ma shumë, nëse ka ma shumë ti, let's say, reklama, ose ma shumë ti representations, ose diçka evente, normalizohet për para në shikim. Dhe me thonë njerëzit, they get used to it. Mësohen me pak fjalë, po. Dhe ta që politika i duket sikur e vështirë, nëpërmjet politikës është e vështirë të arrijen këto gjëra, sepse është më e ngadalë. Nëpërmjet artit arrijen gjërat më shpejt. Po, ishim para 2 ditëve ishim te parlamenti me Monikën, edhe ajo na tregoi që sendet shkojnë shumë progresin në fakt bëhet shumë ngadalë. Shumë ngadalë, edhe sidomos për këto temat. Për temat pak më delikate, besoj edhe më vështirë mund të ecë. Në këtë dokumentar ju përmendet që bën intervista me artistë ndryshëm, të cilët janë pjesë e LGBT-s dhe tregojnë ndoshta eksperiencat e tyre, sepse nuk e di se çfarë lloj interviste bëni. Jo krejt, po më shumë se kjo është vetë na jemi artistë, domethënë, edhe unë kam dëshirë që to expose artists from here. Edhe kemi shumë artistë mirë këtu që that's why we are doing this. Domethënë nuk kanë qenë të intervistuar vetëm për LGBT, nuk është se ju merrin edhe me të drejtat LGBT, kemi për hate crimes. Të drejtat e njerëzit komplet, të bëjmë me të drejtat e njerëzit, të cilët ndoshta nuk janë pjesë po e përkrahin. Po. Më lejo të pyes, meqense tek ne është shumë e theksuar pjesa nacionaliste shqiptar, maqedon, edhe turqe, nacionalitetet e tjera. Nga cilat nacionalitetet deri më tani keni arritur që të keni intervistë, sepse e dim që tek shqiptarët është pak më janë më të ndrojtur realisht që të ndajnë historitë e tyre. Keni arritur të paktën të keni shqiptarë që kanë ndajnë historitë? Kemi, domethënë kjo është diçka pozitive për ju. Domethënë kemi 12 ditë kemi këtë në dispozicion. Po, për të realizuar. Akoma nuk jemi atje ku, domethënë ngadalë, kemi një ditë ka 3 intervista, kështu që. Po, janë treguar të hapur, i ka darë eksperiencat e tyre, përvojat e tyre. Mund të tregojmë ndonjë eksperiencë themi që edhe ju e keni përjetuar ndoshta që ka qenë pak më e dhimbshme të ndonjë personaliteti që ndoshta është deklaruar dhe ka pasur vështirësi gjatë këtij rrugtimi, gjatë këtij tranzicionit themi në vendin tonë. Qa mund të folash veç për vete. Për mu babi jem ndrojet, pa mos e ditur që qa jam, edhe si jam, për shkakun se... Dirisa ke qenë në Maqedoni, je deklaruar, Elita? Po, veç se nuk kam dalë për para babit, për shkak se... Por rriti, besoj shoqëria ka ditur këtë gjë, po. It's so bad you don't understand Albanian, but we will explain it to you. It's so good. She already knows my stories. Yeah, she knows your story, I guess. Edhe kur dola out of the closet te mami, më thave që e kam ditë, po është më mirë me jetu në renë, si thënë në... Edhe ajo djek... Të bëshë sikur nuk e ka ditur, Edhe djek, po, edhe djek. Edhe që ajo është gjëra që it empowers me even more. Të ka forcuar ty edhe më tepër, të ka thënë fuqi. Po, ke zgjetur Belgjikën, mendon që ka qenë vendimi i duhur për ty Belgjika dhe si ka ndryshuar temi jeta yte nga një vend si Maqedonija, ku e ke pasur shumë të vështirë të deklarohesh për atë që je dhe ke shkuar në një vend më të hapur, besoj shumë më të hapur se Maqedonija. Si ka ndryshuar jeta yte, Elita? Më intereson shumë kjo pjesë. Si kanë qenë fillimet e tua atje? Do të thonë, kur shkova atje, për mu ishë sikur se parajs. Për shkak se... Je ndirë besoj e lirë, ke frimuar më lirë shumë. Kërkushi nuk që... Mendoj, ka njerës, po nuk janë judgmental si këto. Mundë me thënë që jam lesbek, pa kur një farë vështirësie ose diçka. Dhe që ajo më bëni ma shumë dha kra për me prut njëtën gjënë Maqedoni. Atër, me qenë se jemi në minutat e fundit të kësaj pjesët parë, doja të pyesja ju e vetë, Elita, se cilat janë pritshmëritë tuaja për të dokumentar, gjithashtu e njëjta pyetje vlen edhe për Hindin. What are your expectations from the documentaries? What do you wait? Making history. What kind of results? Making history, changing to give a voice to have, sorry. Elita, në shqip. Fal. To give them do me thënë t'ju japim fuqi njerëzve, do me thënë kur të ecish rrugës, mos presish naj gur ose diçka, ose a kupton,
mundesh me qenë Të zhduket kjo frikë që ekziston tek të gjithë besoj personat LGBT. Edhe familje, për shkak se e di une, mami më çdo herë kanë thonë çfarë gabimi kam bën unë ti që ke dalë kështu. Po nuk është ajo, nuk është edhe dua t'ja se mami nuk mi pranon lidhjet e mia. E këtë isha të pyes, mami tani e pranon ndryshimin tënd, e ka pranuar me vite? Po, kur isha para 2 ditëve, ishte okej. Edhe gëzohem shumë, për shkak se shoh edhe evolution edhe në shtëpi. Kam edhe qikën e motrës njëjtë, lesbike, është edhe martume. Kështu që... është e martuar me gjinin e një? Po. Jeton në Maqedoni? Jo, jeton në Austri. Edhe kam këto shpresat, këto që mundet me shku ma mirë, edhe pse mos. Okay. Hind, what are your expectations from all the documentaries and from all this hard work that you are doing in this project? I like what you say when you say make history, I think for sure, but also to document right now, and later we can look back on it and see, okay, this is the progress that we made. But to take it in a detailed way, if it can help one person, it can help one person, you know? If it can help one trans kid or one lesbian girl in a Muslim community, and she says, "Oh, okay, this is possible. You know, I can be myself, and I can try to, you know, come out, and I can try to, you know, like live like I want to live." I think that's very important. Like I said, I think I expect to educate people with it, and in the same time tell a beautiful story with art. And give artists also the chance to speak and to see how activism is linked with the art. Edhe këtu kemi të njëjtë presim edhe do projekte të lidhim me Maqedoninë këtu për atje, prej atje, kështu që... Keni arritur në kontakte, besoj keni krijuar tashmë një rreth gjatë këtyre ditëve. Tash është realizuar. Tash do kemi besoj shumë bashkëpunime. Do na vizitosh më shpesh, nuk do kalojmë 5 vite tjera. Po inshallah. Që do të kemi sërish. Okej, ishte shumë kënaqësi që ju kishim sot dhe që patëm rastin të flasim në këtë temë. Besoj kemi përdorur pak disa terme të cilat nuk është se dëgjohesh çdo ditë nëpër mediume, por duhet i flasim. Ky komunitet ekziston, duam apo nuk duam ne ta pranojmë, apo jo. Kështu që ishte një temë mjaft e bukur dhe kënaqësi që të kishim në studio. Faleminderit që ndat kohë për të thënë atë çfarë ju jeni duke punuar realisht dhe mënyrën se si u ndiheni për aqiten në mënyrë më të mirë të mundshme. It was a pleasure to have you. Thank you a lot so much for having me. We hope to see you soon again. I hope so too. Yeah, I will come back. Thank you for sharing your history with us. Thank you. Të dashur shikues, kjo ishte çfarë kishim përgatitur për të pjesë të parë të emisionit Pastel dhe nga kjo temë ndjeshme do të shkojmë tek një temë tjetër e cila gjithashtu është e ndjeshme sepse mund të hash në një grusht diçka, po gjithsesi se çfarë do të flasim në pjesë 2 dhe ç'do të ndodhë pjesë 2, vazhdoni që ndroni me ne. Shkojmë në marketing.